nuk ka vuajtur nga mungesa e njerëzve. Kjo është diçka të cilën e kemi parë. Pra ti mendon që opozita nuk ka probleme brenda vetes, që cilët reflektohen, të cilat në një farë mënyrë mund të jenë reflektuar në aksione të caktuara. Ja reflektuar te qytetarët. Por në interesin kombëtar kur? Dhe kjo protestë është interesi më i madh kombëtar. A ka probleme Partia Demokratike? Kush është ai që thotë çka? Çdo parti ka problemet e veta. Disa rregullohen, disa ka probleme të tilla që kanë pyetje. Për këtë dosjedhin në pushtet, se okej, zoti Rama meriton nga sekonda në sekondë të ndëshkohet. Mos me qënë qytetarët e kutia votimit kur nuk ka zgjedhje. Këtu vjen zgjedhje ti më thua këtë do fit, këtë do zgjedhje. Këtu fillon kjo sepse nga mbështetja politike e dikujt kam zgjedhje apo jo. Të lutem, ti marrim me radhë. Nesër me provokuar Rama zgjedhjet para kohës, çfarë do ndodhë? Shteti im, shteti ynë nuk funksionon më. Asnjë çelizë shtetit. Çfarë do bëjmë në këto kushte? Shqiptarët duhet bëjnë atë që bën çdo popull normal në demokraci. E përmbys qeverinë, e përmbys me protesta, e përmbys me prezencë në rrugë, e përmbys me mosbindje civile, e përmbys duke radikalizuar veprimet e veta politike në një mënyrë ta tillë që shpëtoj Republikën. Pastaj dalin ke zgjedhje dhe janë ofertë. Mund të thotë që unë e përmbys, por nuk duhet të sjell sa liberisht në pushtet. Nuk duhet të sjell bashën në pushtet. Nuk duhet të sjell në pushtet. Jo, më vëti të marr gjithë. Pikpamjet e tua personale nuk janë publiku, ata janë tuat, mund të diskutojmë sa të duash. Thotë që nuk duhet të shqiptar sot s'ka mundësi të votojë, nuk duhet të sjell sa liberisht. Nuk numërohen votat. Ju më thoni kë do sjellim, a kupton që këta janë fabula, kë do sjellim ne shumë më vonë. Kë do sjellim? Edhe kjo kërkojmë një emër, kërkojmë një lider, se i kemi parë për kohë. Kemi parë zotin Basha, kemi parë zotin Berisha, po na lejoni që t'ju krijojmë një kushte të votojnë dhe pastaj të votojnë ofertën politike që shqiptarët. Tani ju keni qenë pushtet, nuk mund të flisni sikur s'keni qenë asnjëherë pushtet. Po Berisha thotë me Ramës, kemi qenë pushtet, po s'ka dobët të jeni të provuar për këtë gjë. Tani tenderohet rruga me 1.500.000 euro kilometri. Po mos i hym këtu mbetë se po i hym, 20.000.000 euro kilometri. Ky është dallim i madh. Në kohën tonë raportet e SBE Odirit për zgjedhjet nuk kanë qenë kurr kaq zeza sa ato sot. E shikoni ju problemin tek vetja në mënyrën se si silleni, si veproni, të gjithë këtë mënyrën se si po e përdorni në raport me maxhorancën, që këta qytetarë sot nuk po reagojnë? Pra ju thoni, në kushtet kur një terrorist ka pushtetin dhe absolutisht dhunon çdo ditë me kamzhik qytetarët. Jo, mos ma kishe interpretuar. Opozita duhet të rimbufe. Të dalë bukur. Unë po them, a është ky mekanizmi i duhur që duhet të përdori opozita për të goditur maxhorancën në mënyrë që ata qytetarët që ju shohin t'ju mbështesin nesër te protesta dhe jo vetëm. Nuk mbështesin mua po fëmijët e tyre. Ata qytetarë që jetojnë në Republikën më të vjedhur të Evropës, që marrin më pak të ardhurat për frymë se maqedoncët, se qytetarët e Kosovës, absolutisht që duhet dalin për veten e tyre, jo për mua, jo për opozitën, jo për këtë idenë që keni krijuar këtu. Po ju nuk po e tregoni këtë zoti Hoxha, sepse po mbledheni çdo ditë poshtë, ju po mbledheni çdo ditë poshtë shtëpisë së zotit Berisha, ku duket se jeni fokusuar te kauza e zotit Berisha për të cilën akuzohet dhe është nën hetim dhe nuk po merreni me okay, është nën hetim për këtë çështje. Dhe ndërkohë nuk po fokusoheni tek zgjedhjet, ju erdhën zgjedhjet e 2025-s. Motorët e maxhorancës për zgjedhjet e Partisë Socialiste janë ndezur. Ku do të shkohet në zgjedhje? Lësh flasim. Po. Mi, po edhe një në kanë drejme bëjt pytje. A mund të flasë dhe una, po edhe? Po, mas po mdini të pyes. Kam një diçka. Një së pari. Pysim të dy, po na pytje një të dy. Tek zoti Berisha. I cili është skandal për drejtësinë. Është skandal pse? Po kishim dhe kemi, vazhdojmë, kemi për qërit më dhaja. Është gjitha investim drejtësire. Dhe në fund ditës, nëse drejtësire nuk përdor standarde demokratike. Nuk bën gjë tjetër veç se varros besimin e njerëzve që mund ndroj diçka në këtë republikën e vjedhur. Drejtësia është një instrument i jashtëzakonshëm që demokracitë kanë për të mbajtur në ekuilibër ligjin. Nëse përdoren disa standarde, kjo është shumë zhgënjyse për ne. Sali Berisha ndodhet sot pa akuzë, nën hetim, me një çështje të tre vite, këtë çështje gjyqësore, ju merreni me çështje tjera. Nën masën arrest. Zonjë nderuar, nesër do dyshoj prokurorja Millonajte juve. Dhe për faktin se ajo dyshon do t'ju arrestoj. Ju duket e drejtë? Dhe pastaj Newsi do merret me mua. Nuk do merret me punët e veta. Newsi lëria Newsi. Po pra se kështu po bëni krasimin. Konkretisht me ju. Nëse ju ndodh ju kjo gjë, jeni e lumtur? Jeni e qetë? Nuk jam e lumtur për këtë gjë. Nëse i ndodh liderit të Partisë Demokratike, liderit të opozitës, kryetarit të opozitës. Po kush është i lumtur që i kanë ndodhur Berishës? M'falni. Çfarë duhet bëjnë demokratët? Sepse kjo është një skem për të futur në kurth Partinë Demokratike opozitën. Pra çdo thotë kjo?
të mbajmë këtë qeverinë super korruptuar, ta të pasojmë topin ke opozita dhe themi këta kanë probleme, se këta meren me Spakun, jo po këta meren me Berishën, po pse i kryo një mundësi që të flasë çdo ditë ky njeriu pa akuzë nga balkoni. Dhe ky është problemi i opozitës. Harrojmë hallet e shqiptarëve. Harrojmë që nuk u del 15 ditë për të ngrënë ushqim njerëzit. Harrojmë që vidhen, harrojmë që nuk trokasin dot një derë shtetit pa paguar para, se nuk i pret njerëj. Këto le të harrojmë, ama merremi me hallin, çfarë halli ka Sali Berisha, Lisandër Hoxha, opozita, Partia Demokratike mbledh apo nuk mbledh njerëz, ai frymzojmë ne njerëzit mbi hallet që ata kanë vet. Po kjo s'bën sens. Nëse doni ta bëjmë kështu debatin e bëjmë. Po, nuk unë nuk kam kompleta nga kjo. Nuk bën, nuk bën sens se ti bashkë. A është normale që opozita mos ta ketë të fuqinë në një shtet edhe që nuk është ka kaq shumë korrupsion sa Rama, imagjino, në një vend të tillë ku kemi kaq gjëra për ta kapur këtë qeveri, si është e mundur? Thash, shumë e bukur. Kjo është pyetje shumë e bukur. Thash, si ka mundësi në këtë pikë tani nuk arrin të zgjohen se me logjik duhet